A ka dashuri, a ka dashuri pa seks? Se unë thua ti, domethënë unë, jo Artan Fuga, Po patjetër ka seks, e ka zbuluar Freudi këtë. Patjetër, s'ka, këto janë Ka dashuri? Patjetër pa seks. Pa seks? Patjetër. Ka, për shembull, ka dashuri. Po Freudi edhe mund të ketë futur kot. I po, ç'a thua? Po ja futi Freudi kot, unë i lash gjitha diplomat edhe ika në pyll. Mund t'ja ketë futur. Po ja ka të futur, unë mbarova pastaj. Pastaj më përzë nga studio, thoj, "Ik, s'ke punë ti." Që do të thotë ka një erotizëm infantil. Ç'është erotizmi infantil, Landi, dhe aty ke skenat e erotizmit infantil, Landi, në libër. Ai autori ka shkruar, aty i kam lexuar. Erotizëm infantil, i cili është erotizëm, po pa seks. Ke erotizëm senil, Landi, që do të thotë është një dashuri e njerëzve që mund të jenë në një moshë shumë shumë të shtyrë, por që seksi nuk është në lojë. Patjetër ka. Patjetër. S'kam nevojë unë të marrë dhe të flas për Samuel Beckettin, apo për tjetrin e ata postmodernët në art, të cilët thonë që kur më iku të shi? Të cilin rëmë, s'ka më. Jo, kur kemi një dashuri në dramat e Shakespeare-it, dashuria bëhet e madhe, bëhet një çmenduri nga ndalesa. Nga ndalesa. Po nga ndalesa, patjetër. Nga ndalesa. Profesor, me që më ngacmove këtë të molit, se kisha thënë poshtë, po ky është personazhi që mua më ka bërë shumë për të qeshur, sepse ato dialogjet e tij, ato rrëfimet e tij, do të thënë si ai profesori i seksit që ju e shpjegoni, sidomos ajo kur shkruani, kur burri ka futur krahun gruas së tij, kuptohet që ecin në rrugë, që ai është i pazoti në shtrat. Gruaja e panënshtruar nga burri është një shenjë që provon paaftësinë mashkullore të burrit. Sa kam qeshur këtu me lot kam qeshur. Është tragjike, Landi, kjo. Me lot kam qeshur. Unë kam qarë. Pse? Ke qarë? Po. Kur ta tregon dhe Moli? Kur jam kujtuar për rrëfimet e një kohe ku marrëdhënia e burrit me gruan mbështetej në një autoritarizëm të jashtëzakonshëm. Dhe këtë e dinte Moli, profesori pa grada? Profesori pa grada, sa bukur. Profesori pa grada. Moli. Po. Dhe Moli i dinte këto. Po i dinte se i. Po jo, Moli thoshe, shkoja gruaja atij, thoshe, ja, ajo dallohet, thoshe që do, nuk do burrin, po do një të dashur. Tashi ky mësim është mësim real që unë e kam marrë nga ai Moli im dikur. Po unë ta thash pra. Po, të bëj pyetje këtu. Jemi dakord. Tu nuk të bëj pyetje. Tani, tema tjetër që ti ka përzen dhe është edhe ajo është tërheqëse, është erotizmi. Tani këtu, profesor, ke çarë disa gjëra që Erotizmi, seksualiteti dhe trupi i njeriut. Po, dhe për këto mund të jem marrë rreth 6 muaj duke analizuar seksualiteti dhe trupi i njeriut në shekuj të parë nga filozofë ndryshëm. Tani ke përshkruar trupin e femrës dhe jam befasuar në fillim, thash unë, profesor Fuga, ai njeriu serioz që nuk flet vetëm për gjëra serioze, gjëra të mëdha. Aty pastaj ti ke përshkruar femrën e tjerë e tjerë, po pra profesori çik i turpshëm më je treguar aty. Nuk thoshe gjoksi, kjo, ajo, pastaj thoshe poshtë barku. Pse se shkruajte tamam aty? Do të bëj pyetje të fortë. Po se, ja, shumë e mirë, po unë nuk kam një libër erotik aty, ha, dhe përpiqem që të vendos siç bëhet në një film. Nëse ke një film i cili është një film Jo banal, domethënë. Po jo banal, s'është jo banal ai, po është një gjini tjetër. E, jo banal. Ha, është një gjini tjetër. Është një film erotik. Unë nuk kam një roman erotik. Po nuk mund të përjashtoj nga. Shiko, Landi, është një si të them unë ty, pse i ke paraqitur lakuriq atë? Atë si kam paraqitur unë? Jo, ti i paraqiti këtu. Ai që i nxore aty? Po. Adami dhe Evën? E. Po edhe atë mos nxirja unë? Po edhe unë mos flisja për trupin. Ah, po, dorëzohem. Unë jam i detyruar të flas për atë. Dorëzohem. Jo, po kam pasur njerëz që ma kanë thënë këtë. Po ç'pate me atë? Ti je burr serioz, ti. Po si Ja, mos. ke drejt, ke absolutisht. Unë si lexues po flas. Absolutisht, se nuk kishte kuptim ky roman, mos shkruaj këto. Ja, po kjo kompleton, e plotëson. Faleminderit, dhe Papa Gjon Pali II Po? Në ato homelitë e veta Po? që ka bërë në atë çdo të mërkurë, ai tërë konceptin fetar mbi dashurinë, solidaritetin e nxjerr nga trupi lakuriq i njeriut. Dhe kur është fjala për lakuriqësinë e Evës dhe Adamit, lakuriqësia ka dy kuptime. Një është nudizmi i cili është përdorimi i trupit për qëllime Ja, është tjetër gjë. marketingu, prostitucioni e tërë me radhë, dhe ka një nudizëm, një lakuriqësi e cila është shprehja më e lartë e sublimimit të raportit njeriut me Zotin. Profesor, ë janë disa marrëdhënie dhe Kam raportin me trupi dhe turpi. Po, dhe, dhe me trupin, po, ë, më ngacmoi shumë dhe këto marrëdhëniet ë, nuse vjerr, do të thash unë profesor Artan Fuga flet për marrëdhënie nuse vjerr, shë ç'a do ç'a do ç'a do çfarë kam nxjerr. Nusja që ankohet. Nuk jam ndjerë asnjëherë në shtëpinë time. Pse jetë është kjo? Domethënë, në traditën tonë një nënë e lën vetëm, e ke shkruar ti, përbën turp dhe krim. Turp, po po po, krim. Patjetër. Kështu ka qenë. I është dhënë lamtumirë këtij fenomeni profesor në Shqipëri? Unë aty tregoj se ne jetojmë në Shqipëri sot një qytetërim të ri, që si çdo qytetërim është i mbështetur në një mëkat, dhe Adrian Nuri zbulon cili është mëkati jonë, të cilit s'i ikim dot, siç desh t'i ikte Adami Eva, që Adami ia vuri fajin Evës, Eva ia vuri gjarprit dhe kërkojnë të justifikohesh. Po. Dhe ky qytetërim, pse e vë unë konceptin e vjerrës aty? Se vjerra, nëna e shtëpisë ka përcaktuar, ka përfaqësuar autoritetin, traditën. Dhe krijuesi, krijuesi, çfarë bën krijuesi? Krijuesi përfaqësonte autoritetin në atë kohë. Dhe në qoftë se Eva, për arsyet e veta që i zbulon Adrian Nuri, është ajo që ngrihet kundër krijuesit dhe jo Adami, në kushtet e sotme ne kemi të njëjtin marrëdhënie. Ndaj vjerrës, ndaj vjerrës nuk ngrihet burri, ndaj vjerrës është ngritur nusja. Ke vënë re ti ndonjë dhëndër të zihet me vjerrën? Balzaku thoshte që aleatja, aleatja më e mirë e dhëndrit? E dhëndrit është nëna e nusës, po. Për arsyet e veta thoshte Balzaku. Kurse zënkat, zënkat, jo zënkat, po konfliktin e madh. Konflikt, konflikt. Nuse vjerrë, e cila solli një shoqëri që ne jemi sot, e ka Eva aktuale. Por pse e ka Eva aktuale? Do të shikojmë se çfarë fati tragjik pëson Adrian Nuri në fund dhe çfarë thotë. Ë profesor, ë është roman, është roman që ngre monumentin e gruas, ë. Po po, Moli ishte Plutarku ynë banal. O sa bukur kjo. Po, Plutarku ynë banal. Po. Se ju ktheu përsëri. Tani, Profesor, kam nxjerr disa fraza. Plutarku te vepra e tij Erotikos, i cili mëson romakëve që kur shihni një grua, mos ju vërsulni, e zhvishni, e rrihni, e përdhunoni, po ngadalë ngadalë bëni ca korte, kujdes edhe. Me frena, po s'kisha as frena atëherë. Jo, po i mëson. Po jo, po Moli, Moli ishte Plutarku banal. Po përndryshe ne do ishim, po patjetër. Po. Kjo është, kjo është e zgjedhur. Tani, kam zgjedhur profesor disa fraza, unë që më kanë lënë përshtypje dhe i kam nxjerrë nga romani. Sapo njeriu sheh një gjarpër bëhet agresiv. Atë e shpjeguam. Njerëz, njerëzit qajnë sikur nuk do të qeshin më kurrë. Qeshin sikur kanë harruar dhe se dikur kanë qarë me ngashërime. E bukur kjo. Ku Eva, ku Eva, ku gratë e sotme. Ku Eva, ku gratë e sotme. E thotë ndonjë nga personazhet negativ me siguri. Cyste të tjerë të pinin. Cyste, po këtë cyste më pëlqeu. Mm. Cyste. Sytë janë si kamerat infra të kuqe që njerëzit më në fund kanë arritur t'i krijojnë me teknologjinë e tyre, pra ai përshkrimi i gjarprit. Mm. I lëshonin sytë xixa. Njeriut i lëshojnë sytë xixa, po gjarpri i ka xixa. Mm. Ja ledhatoi sedrën, e bukur dhe kjo, mm. ja ledhatoi sedrën. Femra jo nazike, domethënë që kishte shumë kërkesa. Vartëse poliandrike, u jepen disa shefave njëkohësisht. Kjo ishte perlë fare. Vartëse vajza, ë, nëpunëse, poliandrike. Domethënë një zyrtare atje në administratë që i jepe, i jepe disa shefave. Nuk qe një shef, po disa shefave. Po ka ndodhur, unë ku di unë, ka ndodhur aty në roman, e kam gjetur. Ishte një shprehje tjetër, ma bëj hazër, ma bëj gati, ë? Jo shërbim. Unë e di gati profesor. E jo, po është bërë, e, e di si thuhet gjuha në gjuhën e vjetër, e vjetër Po të hebraisht? vjetër dhe e, Ezër. Ezër, ndihmës. e, nuk është hazër. Jo, po Turqisht. pastaj është transformuar. Ezër, Hazër, Hazër. Kjo nuk është turqisht. Është turqisht, po ka një rrënjë që E vjen. ka rrënjë. Ah, Ezër. po ti ti, ti paske bërë dhe studim linguistik këtu tani, se këtu ke ke më dalë. Linguistik nuk kam bërë se duhet se jam linguist, Po jo, si linguist, po disa diskutime fjalësh këtu janë Për goxha. shembull, për shembull gjarpri, di si thuhet në hebraishtën e vjetër, nashah. Dhe nashah. Dhe nashah do të thotë ose gjarpër ose mashtrus ose propagandist. Dhe hajde gjeje ti se me çfarë e kanë thënë ata. E di si, e di si, e di ç'a ç'a do të thotë Adam në gjuhën e vjetër? Po ke pafund fjalë aty që janë shpjeguar në në kërkimet e tij. Po. A, Adam, Adam me A të vogël, nuk do nuk do të thotë Adam burr, Po ç'do të thënë? qenie njerëzore, që s'është burr. Që nuk i dihet seksi. Nuk është burr. Ndërsa Dhe ai u bë burr në një moment caktuar, po e zbulon ai tipi atje. Kryeshpre, kryeshpreja, prapa çdo institucioni të suksesshëm qëndrojnë një ose disa gratë burrë. Po, tu dorëzova fare këtë. pastaj. Profesor, ç'ishte ishte kjo? Po ashtu vjen Prapa çdo institucioni të suksesshëm vijnë disa gratë bukura. Kjo ishte perl fare kjo. Kjo ishte krye fraza që Unë e gjetëm. bes, unë e besoj këtë. Po jo, ti e ke Se kam shkruar. thënë unë, jo, e ka thot Po, ai. e kam thënë unë? E thot ai personazhi. Ai, po ti e ke lexuar librin apo jo? Jo, këtë e dija përpara. Secili duhet pickuar më vete, i duhen hedhur helmi si vaksinë e prodhuar vetëm për të, jo si vaksina e gripit që është e njëjtë për të gjithë. Hmm. Edhe kjo e bukur. Faji i Adamit ishte përse dëgjoi fjalën e gruas. Ua. Profesor, ti e dëgjon fjalën e gruas? Mbasi, mbasi jam marrë me këtë libër, Po? edhe mund mos përgjigjem sinqerisht me ty, unë kam zakon që nuk i përziej këto, por për respekt ndaj te, mbasi kam shkruar këtë libër, ë, gruan time e kuptoj shumë më mirë, e mirë kuptoj shumë mirë dhe e shoh në sy tjetër. Ah, shumë e bukur kjo. Shumë shumë. Edhe kur edhe kur kam kundërshtim, e kuptoj se pse ajo e thotë atë. Dhe i jap të drejtë. Këtu ka ndikuar shumë, thash, unë në këto 5 vjet jam marrë shumë, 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 shumë me filozofet feministe amerikane, të cilat në Shqipëri nuk njihen fare, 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 fare. Tani kemi të Dhe drejtë. ato, dhe ato, jo vetëm i kam lexuar, po nuk ngopesha të së lexuari dhe i kam gjetur në YouTube dhe i kam ndjekur, i kam dëgjuar në anglisht, ë, pa fund, orë të tëra dëgjimesh. Kemi të drejtë ne shqiptarë që themi i themi grua, gruas ministri i brendshëm? Se ke dëgjuar këtë besoj këtë. Në jargonin fol folklorik. Ka një element të drejtë, po, ka një element, po është shumë pak, është shumë pak. Shumë pak, ë? Është shumë pak. Shumë Unë po pak. them Adriani gjen një gjë të madhe aty fare, gjen një gjë të madhe. Në Si- hetimin e vet. Si fije mashruka është të pagatuara. Edhe kjo e bukur fare. Çfarë ke që të qire si kryetar kooperativ? Landi, faleminderit për leximin. Ky mi ndes lampat e fikura. Debaton për librin 1984 të George Orwell, edhe kjo. Edhe kjo ishte futur shumë e bukur. Pastaj këtë pastaj se diskutova edhe me stafin tim. Të fton për kafe dhe të merr dhe aty prosit salep ose kakao. Kemi qeshur me gazetarët aty. Ë, nuk i kam gëlltitur ceremonitë mortore. Profesor, i ke frikë ceremonitë mortore? Është ajo gruaja, Kë, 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 kë. ajo gruaja. Ajo, ajo, ajo. ajo. Ajo Lili. Ajo Lili. Ajo Lili dhe jo më kot, sepse aty ai zbulon Lili është i- e, është e shoqja e Adrian Nurit dhe kanë një dramë midis tyre dhe problemi është që aty ajo ka raportin me vdekjen. Sepse miti në fillim, gjithë problemi i mitit është se Zoti tha e hangrët mollën, a fikun? Se unë, pa, pa si ishte mundur tash i që se të, Kopshti? të hash, të hash mollë dhe të, të, të fshihesh me gjithë e fiku. S'është e mundur ajo. Mirë, aty ka pasur edhe pemë tjera tani, ta mollën e Pra, hat, je hangrën fiku. mollën dhe shkun te fiku për të mbuluar. Sa e bukur kjo. ua. Jo, jo, po Se shiko. kishe vajtur Ja, kur, ja, po ja, po jo, po nuk, edhe mua s'më ka vajtur. Po Dhe e mbulua shiko- me gjithë e Po fiku. shiko çfarë themi ne. Po se ajo gjithë e fiku ajo s'gjen fare si Po, gjithë po, e le, fiku. po, po nuk është autentike ajo, po me gjithë e fiku. Problemi është këtu Landi. Ua, Në s'e kishe në dhjat, në rrëfimin inicial, Po? nuk përcaktohet çfarë fruti është. E kupton ti se ku jemi tash ne? Me kalimin e kohës është thënë. Po moll. Mo. Ç'a moll, s'ka moll. Nuk ka moll. Nuk ka moll. Unë do doja të vazhdonim më. Ja, ja. Po. Se ky roman ka një kufi. Unë të falenderoj shumë. Ky roman falenderoj edhe televizionin për për këtë kohë, edhe ty për tërë atë lexim, për orët që ke humbur, a ke fituar. Por faleminderit se më tregove se çka ka çka çka ka ai libër. Do ta lexoj dhe unë. Kjo ishte, kjo ishte më e bukur. Domethënë, është i pari autor që thotë librin, po, librin do ta po, lexoj dhe po, unë. Po, po, do ta lexoj. Për të parë. Unë uroj që ky libër të ketë sukses, profesor. Ata që dëshirojnë për ta marrë, për ta blerë, ku ku e marrin profesor? Përveç Adrionit dhe librarive të tjera? Shtëpia botuese Papirus, Papirus po. e, e, e shpërndan në dy forma, një në po. formën fizike, në uh, librari të ndryshme të Tiranës, sigurisht kryesisht te Adrioni, po dhe të tjera. Po. Shpërndarësit uh, fizikisht e shpërndajnë në gjithë ato librari nëpër rrethe kur ka kërkesa nga lexuesi, po. por ajo që ka risi aty, uh, shtëpia botuese Në faqen e vet web e bën edhe shpërndarjen me kërkesë online dhe brenda vendit shpërndarjen e konsideron falas, e jep gratis shpërndarjen, kurse jashtë vendit te emigrantët sipas tarifës postës. Domethënë, nëqoftëse duhet në Greqi kaq para për atë, po. i shkon në shtëpi dhe e bën në mënyrë shumë të besueshme, në adresën që jepet. Okej. Më ra për sy se e harrova. Adamët dhe Evët shkruhet me të madhe? Kur e numri shumës. Mund ta shkruash me të madhe, mund ta shkruash me të vogël, si të duash. Po pse ky dyzim? Po sepse kur Adam, Adam quhet njeriu konkret, po pra, do ta shkruash me të madhe. Ta shkruash me të madhe. Them unë, mund të jetë po dhe një mund të shkruajmë Rolandët dhe Artanët. E, do ta shkruajmë me të vogël? S'e di, nuk e di, s'e di këtë anë të jo, gramatikës. Jo, ai gjuhëtari që e ka shkruar aty më ngacmoi me këtë se Jo, jo, nuk e di, mund të jetë për të diskutuar. Është që çikë e diskutueshme. Po. Kurse, nëse e shkruan me të vogël, Adamët do të thotë që nuk është emri i tij, po që do të thotë njeri, Adamah. Dhe Adamah, e di ç'do të thotë në hebraishten e vjetër? Adamah do të thotë baltë. Po do të thotë dhe ngjyrë e kuqe. Pra ti nuk di, është balta? Se Zoti e krijoi nga balta? Pra kur thotë Adam, tha baltë? Oh. Tha Adam me të vogël qenie njerëzore, se në hebraishtin e vjetër burrit i thonë ish, ish. Ja, s'e them dot mirë. Gjermanishtja ajo ish. Ish, kurse gruaja është isha. Isha. Nuk është Adam. Dhe këtu ka një histori më vete, më vete, më vete, por... Profesor, unë u knaqa, e shijova, sepse ne edhe në ngarkuar kështu me politikë, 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 politikë për ditë, tani bëjmë një emision dhe për, për libër, se libri, libri, libri është kultura, nuk është, nuk është politika e ditës tani, themi kështu tani. Ta them unë ty, edhe, e para që kjo është shumë e rëndësishme, Po, e dyta është që megjithëse ju edhe ti më bëtë të nder që i dhatë të hapësirë në këtë emision. Ti nuk e trajtove, ti nuk e trajtove librin dhe politikisht, e trajtove kulturalisht. Ja, tani aty për këtë, për këtë kishte ca politika aty. S'pash. Unë kam kapur. Ah, Poli, ajo e betonit për shembull, po, politikë është. Po, po, leva, po, po patjetër, patjetër. Unë konsideroj meritën tënde që ti atë e anashkalove po, pra. dhe erdhe te elementët kulturorë, po. simbolikë. Se aty kishte politika ajo e betonit, ti po të, e betonit. Ti, ti po të doje, futesh atje dhe e bëje gjoja për librin, po bëje politikë. Ti, ti e evitove dhe unë të falenderoj për fisnikërinë që tregove, kaq. Profesor, edhe një herë faleminderit. Respekte. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.